Krimi kibernetik në policinë e Tiranës ka arrestuar një 28 vjeçari akuzuar për pornografi me të mitur. Burimet bën të ditur se i riu prej disa kohësh kishte shpërndar në rrjetet sociale materiale pornografike me të mitur. Agentët kanë gjetur një video ku shfaqeshin dy të mitur të moshave 9 dhe 10 vjeçare, ndërsa në një video tjetër duket një i mitur dhe një vajzë e rritur.